Zotëra Mabaja, çfarë synon ky takim i sotëm sipas jush? Ashtu si e thatë, synimi është i qartë për normalizimin e raporteve me Serbisë dhe Republikës së Kosovës. Ky është qëllimi i takimit i thirrur nga organizatorët, sekretari për marrëdhënie me jashtë dhe siguri të Bashkimit Evropian dhe i dërguari i tij për Ballkanin, që ka disa vite që po tentojnë të normalizojnë që është e vërtet ato raporte. Ta filloj sot në orën 18 dhe ka në agendë dy çështje kryesore. E para ka të bëj me deklaratën për personat e zhdukur me dhunë dhe e dyta ka të bëj me asociacionin e komunave me shumicë serbe. Respektisht do të diskutohet për statutin e këtij asociacioni. Mendoni, zotë Ramabaja, se do të jetë më produktiv ky takim me ato që ka ndodhur pra me takimin e Bruxellit dhe atë të Ohrit? Ka gjasa që po të jetë më produktiv, sepse janë përqendruar në dy çështje dhe impenjimi i diplomacisë perëndimore është më i pozicionuar, më i qartë dhe vullneti politik duket se është i shprehur nga që të dyja palët. Pas se Beogradi ka bë përpjekje që ta quaj si punë të kryer çështjen e asociacionit si pas agendës së marrëveshjes së arritur në vitin 2015 dhe jo si pas kësaj që është arritur më 27 shkurt të këti viti. Cile nga këta dy personazhe shihni më të gatshëm për bashkëpunim, pra për takimin e sotëm, Albin Kurtin apo Aleksandar Vučić? Gjatë gjithë kohës, pala kosovare ka qenë më gatshme për bashkëpunim. Siç dihet, pala kosovare ka shprehur, kryeministri kosovar ka shprehur gatishmërinë edhe më 27 shkurt që marrveshjen e arritur e dakorduar ta nënshkruaj, ndërkaq ishte pala sërbe, presidenti sërb, ai që nuk pranoj të nënshkruaj marveshjen. Kjo dodhe edhe me aneksin e marveshjes në Ohër më 18 mars, derisa kryeministri Kosovar ishte i gatshëm të nënshkruaj, presidenti sërb sërishu që tërheqër dhe nuk e nënshkruaj ti. Ma dje, një dit pas takimit, më 19 mars, ai pat deklaruar se nuk do të zbatoj marveshën tërsi, por pjesërisht ato pjesë që i konvenojnë dhe janë në përputhje me interesat e Serbisë. Zotë Ramabaja, po pse po kërkohet me ngulm asociacioni dhe këtë herë jo vetëm nga vendet mike, por edhe nga Rusia dhe nga Kina? Është shumë e qartë se agenda politike perëndimit në Ballkan ka ndryshuar tashmë. Dhe kjo agent ka kaluar nga pozicioni i respektimit të lirive dhe të drejtave të njeriut në pozicionin e respektimit të interesave etnonacionale. Kjo është arsyeja pse kanë dalë në pah, si të thuash, predispozitat pozitive të diplomacisë perëndimore për të respektuar këto interesa të tri kombëve të veçanta në rajon, Kroacisë, Serbisë dhe Shqipërisë respektisht shqiptarëve. Në kuadër, para se të mbyllet kjo agendë politike, që do të nënkuptonte që është e vërteta rrudhjen e gjeografisë politike, ndryshimin e gjeografisë politike në përgjësi në rajon dhe rrudhjen e gjeografisë politike të shteteve të veçanta, duke filluar me Bosnjën, sepse si pas kësaj agende nuk do të kishim Bosnjën në këta kufi politikë që janë, me që Republika Srpska do t'i aneksohej Serbisë, ndërkaq kantonet me shumicë kroate do t'i aneksoheshin Kroacisë dhe Bosnia do të mbetej një rrepi veçantë i saj për komunitetin bosnjak. Ndërkaq e ardhmja e malit të zi vihet në pikë pyetje serioze që të ecë tutje në përmbushjen e interesave serbe dhe daljen e saj në detin Adriatik.